Kryeministër nuk u befasova fare nga mënyra jo serioze e ftesës për takim të premten, e cila erdhi pa përmbajtje, pa agjendë dhe pa protokoll. Një çështje kjo e juaja që fillimisht më bëri të dyshoj edhe në vërtetësinë e ftesës, për shkak të përbuzjes së etikës së komunikimit institucional. Vetëm pasi kërkuam sqarime, kuptuam me një fjali përmes emailit se bëhej fjalë për një temë shumë serioze, siç është dialogu Kosovë-Serbi. Por pa asnjë detaj konkret e pa specifikuar asgjë. Po ja rikujtoj që s'keni asnjë arsye që të na ftonin takime për çështje teknike. Ndërsa kur të ketë diskutim konkret për marrëveshjen finale, ne do të jemi aty. Ka ditë që në opinionin publik flitet për një dokument që ju e keni në tavolinë rreth marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, të ofruar nga partnerët ndërkombëtar të Kosovës. Por ju po e fshehni këtë fakt për institucioneve dhe për qytetarëve. Po ashtu, ju nuk po i tregoni as elementet e atij dokumenti dhe as pozicionin tuaj në këtë çështje transishme për të ardhmen e Republikës së Kosovës. Është shqetësuese mungesa e vazhdueshme e transparencës për jush dhe qasja jo serioze që mbani për një temë kaq serioze. Siç e kam deklaruar edhe në shumë raste të tjera, Partia Demokratike e Kosovës do ta mbështesë një marrëveshje finale që ka si bazë njohjen e ndërsjellë dhe ruajtjen e rendit kushtetues të vendit tonë. PDK asnjëherë nuk ka ikur nga përgjegjësia shtetërore dhe kurrë nuk do ta bëjmë këtë. Por për tema të tilla, për vendime të mëdha, ju së pari duhet të bëheni serioz dhe ta kuptoni se vendi i diskutimit nuk është një zyrë, por është salla e kuvendit të Kosovës, sepse kuvendi i Kosovës është adresa e popullit. Prandaj, diskutimet që keni menduar për të premte në zyrën tuaj, ju ftoj që t'i bartni në kuvend. Nëse për shkak të ndjeshmërisë së procesit kërkoni kujdes të shtuar, e rrjedhimisht diskutimin në seancë të hapur të kuvendit nuk është i preferuar për ju, kjo mund të bëhet edhe në një seancë të mbyllur, ashtu siç e parashet ligji, por me kushtin që pavonis do të dilni dhe do t'i tregoni qytetarëve se çfarë keni ndërmend të bëni dhe se cili është pozicioni juaj për dokumentin e përfolur lidhur me marrëveshjen Kosovë-Serbi. Shihemi në kuvendin e Kosovës.